Në darkë ndërkaj që Eduard Zbret dhe Cristiano Ronaldo është ndeshja e Portugalis. Përsa i përket Portugalis, është një skuadër e fort Portugalia apo më shumë këshëria është për Cristiano Ronaldo? Jo, Portugalia ngelet gjithmonë një skuadër që bën mirë. Ndoshta nuk arrin të fitoj botrorin, por mos harojmë që Portugalia 2016 fitoi Europianin. Ndoshta nuk shkëlqeu gjatë gjithë ecurisë së vet, gjatë rrugtimit në 2016, por ama me një gol në finale arritën të shpallën kampion në Europë. Dhe kjo nuk është pak. Dhe një kontribut i jashtëzakonshëm ka edhe Cristiano Ronaldo. Përveç ai është akoma i jetur, do thyej akoma rekorde, qoftë me gole, qoftë me prezencën e tij dhe Tranjei Martinez e ka përshtatur shumë mirë dhe ka zhdukur, si thuash, atë hendekun që u krijua gjatë botrorit. Dhe është shkrirë me grupin dhe shihet prapë ta udhëheqi këtë Portugali, ndoshta si momenti më i fundit për të dhënë, për ta mbyllur karrierën me kombëtaren në mënyrën më të mirë të bukur. Cristiano Ronaldo diçka në fund Maxi se shkëputet edhe nga ndryshe, mendoj ndryshe, jo pa diskutim, unë mendoj ndryshe. Mund të jetë pak ndoshta në kundërshtim me mendimet e Edi në këto momente, por mendoj që Cristiano më shumë luan për statistika dhe rekordet personale se sa për ambicjet e kontares. Tani apo kështu ka qenë për herë Cristiano. Më shumë se kur tani, sepse unë mendoj që Ronaldo i 4 viteve apo i 8 viteve më parë i duhej çdo lloj kombëtare. Ndërkohë Ronaldo aktual nuk besoj se i duhet portugalisë, si ka shumë talente, ja? Kam parasysh që nga Leao e me shok, është shumë e vështirë që të kesh për kra Ronaldon dhe të mos kushtëzohesh në rendimentin tënd. Pra, më mendoj që për këtë doj që ka lojtë futbol, në 5 topa që mund të në surmë, 4 do Ronaldo dhe një mund të amarin, themi, 3-4 lojtarët e tjerë të surmit.